Fillojmë tani biseda tona të përditshme, urdhroni më mëngjes. Zoti bashkimi i mëngjes. Urdhroni lutem, flisni. Jam një qytetar rëndosi. Po? Dhe kam një ankesë për ose shehem. Sepse kam vllajën e kam banon në Itali. Po? Dhe i kanë ardhur dy fatura nga 80.000 lekë. 2 muaj rresht. Unë nuk e di, ai jeton në Itali dhe fatura vjen 80.000 lekë. Bëjmë ankimin e parë, Po? ajo fatura e parë, dhe pa u tharë boj ankimit parë, ankimimit parë, na vjen fatura tjetër 80.000 lekë. Unë nuk e di se si kryeministri, për ato që nuk paguajnë energjitë në masë drastike, po ndaj këtyre faturuesve, pse nuk merret masë drastike, ndoshta edhe në burg, çfarë? Sepse ajo faturë është koston për qytetarin. A vaq më shumë kur nuk jeton në të. Është në Itali dhe vjen fatura 80.000 lekë. Vjen dhe këta 80.000 lekë, 160.000. Që ai duke qëndruar në Itali nuk e lan atë për 20 vjet. Se ku do t'i harxojë këtë energji? Qartë. Edhe nuk e di këta faturuese. Shkojmë ankimomi, na thot ai zotëria ti thot bëni ankimimi, thot po do ta paguani. Nuk kam marrë vesh. Edhe ankimin? Edhe pagesë, po. Kompjuteri punon në të dyja rastet. Edhe kur shkruan, edhe fshin kompjuteri. Po, sigurisht. Kur është gabim. Ose ndryshe të merret masë ndaj faturuesës, ta paguaj faturuesja. Qartë. Unë ju falenderoj që sillni këtu shqesimin që keni. I kemi mbritur kështu në pjesën më të rëndësishme të emisionit tonë, në hapësirën dedikuar të rësisht zërit qytetarëve. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, lutem. Alo. Mirë mëngjes, flisni, lutem. Kush jeni? Urdhroni, flisni, zotri. 24? Po, flisni, në qëmë se keni diçka për të thënë. Po. Kam për të thonë këtë më ato litarë dhe rrugës këtu. Kanë bërë rrugës këtu, për kam bërë litarë, kam bërë rrugën gjithë litarë, kam bërë më grafë e rrugën. Për ku e keni fjallën? Në plash. Si me litarë, nuk... Litarë nga ato të portë të vlajë, venë mes rrugës njerë, si mas qefi, kam bërë për të litarë. Litarët që vendosën për të ullur shpejtësin makinat? Po, pra të pastrohet rruga dhe tjetë një rrugë denjë për... Po, në nga policisë bashkëjarë, qartë, një se kush veka i litarë, vitë bërgjit aty. Qartë, dhe shqesimi që silni ju, vazhdojmë me të tjere të urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. 24? Po, mirë mëngjes, flisni, lutem. Për atë parafolsin për faturat e drita. Po? Mos i bjeri më qafë faturistave, se faturistat nuk kanë faj, ato printohen direkt nga drejtoria e qëndrore, dhe sa herë ajo shkeq me realizimin e planit, bën fatura fiktive. Ta verifikoj të drejtoria. Pra ju mendoni që abuzimi bëhet me ndërgjegje në këtë rast? Një tjetër kam. Po? Bol në lodhët me problemet individualet, ministrit të brendshëm, të asaj vajzës nga fushkruja, dhe problemet e tjera. Ato t'i zgjidhin kush ka faj të dënojt. Gjyqësisht. Nuk shikon opozita që qeveria e ka falimentuar këtë shtet të gjithë së bashku dhe 120 parlamentarët se vendimet i kanë bërë për ta falimentuar shtetin me koncensione. Nuk shikojnë që reforma teritoriale nuk po jep rezultate veç po i shkatron dhe qytetet po i bëm shkatra. Nisu nga element fare mikroskopik që nuk ka një kosh letrash në të qytete, në të gjitha qytete. Në të gjitha qytetet janë kthyer në ndotje galopante dhe nuk punohet në shërbim. Pra ju në nënvizoni që ka disa kauza tepër të rëndësishme dhe serioze me cilat duhet merret opozita. Po. Nuk punohet për shërbim ndaj popullit. Dhe nuk të dëgjoj. Jo, flisni, vazhdoni flisni. Tani, edhe një problem tjetër kisha. Jo vetëm që nuk punohet, po shkatërohen qytetet. Po shkatërohen dhe ato investime që bëhen çdo vit, filloj nga ajo që nuk mirë mbahet me, se me reformën teritoriale nuk punohet me si që është punuar për para, në përpshatra dhe në qytete. Nuk mirë mbahen rrjetjet inxhinjerike. Letra i gjenë në përkuneta, në përzgara, në për të gjitha. Është shmenduri e madhe. Opozita nuk merret me problemet që
takojmë popullit, po merret në individet që shkelin ligjet, ata ta shikoj prokuroria, s'ka punë qeveria. Qartë. Po i bëjmë publike në alodhën nga kokë. Unë ju falenderoj dhe juve për nënvizimin që silni dhe mesazhin që i përsilni jo opozitës e qytetare, për të marrë me disa kauzat te për të rëndësishme që shqetsojnë dhe vërtet dhe varfërojnë vërtet jetën qytetare. Urdroni, më mjes. Alo. Urdroni, më dëmë flisni. Urdroni, do flis, do flas. Po, ulni zërin e televizorit që të bëjmë bisedë normale dhe mos nga të rojme. Kjo është një sugjerim për të gjithë dhe ata që marrin telefon. Urdroni. Dati i zatë gjoj, ha? Flisti, zotri. Urdroni, më gjoj. Flisti pra, po i dëgjojmë. E fikën të televizorit. Po, dëgjova që e fikën tani flisti, lutem. Alo. Flisti, zotri. Alo. Zotri Bashkim. Po. Zotri Bashkim, më gjoj. Ju dëgjoj pra flisti. Kemi një shqetësim, në një palatë, këtu në Elbasan. Po? Si mu mund t'jenë edhe shumë të tjerë këtu në Elbasan. Alo. Ju dëgjoj pra. Faturistët. Zotri, pa dëgjojt vetën televizor, si shpa dëgjojni, do nga trojni. Po. Në presim bisedën atyre dhe presim telefonatën e dikujt tjetër që në e bëm bisedën normale duke zbatuar disa kushte teknike. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, mirë mëngjes. Flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po, flisni, po ju dëgjojmë, zotri. Zotri Bashkim. Urdroni, mirë mëngjes. Flisni. Kishte një problem, vetëm për qeveri këto, për këto. E, të hirë mëndë nga gjithsela, për nga gjithsela, gjithsela, për bale, o bë banale, fale, kështë të të bërë dhe. Pra u bë banale këto biseda në televizion, veçanërisht në përmedia. Të gjithë bë banale banë, për vetëm për këta të mërë, për kështë të mërë. Vetëm për kaqë mërët, faleminderit, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, përshëndetje. Urdroni, lutëm, flisni. Dëgjova shumë komente në lidhje me atë ngjarjen që ndodhi në Bruxelles. Po? Për mua, në këndështrimin tim, Bruxellit i ka dalë boja. Se Bruxellit, po, sot që në Shqipëri ka progres, në hetën e formandritësie, njëna e tjetra e tjetra. Do t'i thëmë Bruxellit, në dërën e fort tuen, kriministit aktual të Shqipërisë, i dhatë dërën që mbushi vendin me hashash, mbushi institucionet me kriminela, i dhatë dërën që të bëj një reform në drejtësi të një anshme, që ati ke onë e mëja vetëm një përfajsos nga Amerika dhe nëmë të tjerë që në të bashkimit Europian, a patë të ndërruat të Bruxellit, prokuroria shqiptare që nuk guzon të fiori në prokurori kriministrin, sepse është kriministri që është prokuror, është gjyqtar, është avokat, e të gjitha me razë. Prandaj thëmë Bruxellit, ju shkatruat edhe konsensusin, edhe po të më të digjoj, po i bëj një pyetje Bruxellit, a mund të thuash një shtet i shtet ku nuk ka kushtetut, se dëra ju i shkatruat edhe kushtetutën në Shqipëri, shkatruat gjykatën kushtetuse, gjykatën e lartë, e shumë institucionet të tjera. Pra ne, Bruxelli është bërë gazi i botës. Bruxelli nuk ja dënë të mirën Shqipëris. Jo falem dhejtë për kuaj që më dha. Falem dhejtë dhe ju që sili mendimin tuaj, ashtu si që keni. Urdroni, mirë mëngjes. Bashkim, mirë mëngjes. Urdroni. Ka u lartë balas për të qitë t'i që këtë sëmës. Nuk gjente do të një fjallor tjetër në këtë mëngjes. Urdroni, mirë mëngjes. Mëngjesi. Po, flisni zonjë. Bashkimi do në flasë. Bashk po flasim zonjë, urdroni. O, bashkim. Po. Dhe gjuam sot atë emisionin Stop. Po. Edhe...
Kishti pra, cili është problemi që doni të sillni këtë mëngjes? Natë emisionin flitej për check-up-in. Po? Nuk di për ato çmimi që kanë marrë. Po? Por, kritikohej se mjekët e familjes që gëbiteshin në qofse nuk realizonin atër një numër të caktuar, po. Ma ha mendje se kjo është shumë e drejtë. Pasi, ata duhet të bëjnë një punë për ndërgjegjësimin e popullatës, që të bëjnë depistimin e tyre. Po? Pastaj, çështjen e dytë që doja të thosha, është edhe problemi i ligjit vjatë antishpifjes. Po. Jo vetëm ata politikanët e të tjerë, por kushdo që shpif duhet të gjobitet. Po është, është. Po të tërgjë njështare të shpifës. Po është. Në të paguan të gjitha. Është një men, në ligjet tona është një men që dënon shpifjen. Atë në të zbatohet. Po, vazhdojmë me të tjerët. Urdra në mëngjes. Mëngjes. Ju më të më flisni. Mëngjes dhe njerë. Po bën luftë për politikën, po bën luftë për popullin, një shumë keqe ekonomike. Jam një banor i Komzës dhe lamitën me taksa dhe me fëmijët e shkollës. Duke paguajtë për 10 km 9.000 lekë minutë për fëmijë, për e ka detyrushme shteti, bashkia, për e asimit, një qukë fëmijët në shkollë ose me boshkollë, ose shkollë e detyrushme. Në bashki paguajtë taksat që nuk në bëtë shërbimi. Me ndryshim, me kanalizime, që nuk në bëtë shërbimi, ku i kemi këtë kanalizime e kemi në grupa, edhe pagujmë taksë për kanalizime. Pra pagujmë taksë dhe shërbim nuk bëhet, vjen shqetësimi i qytetarit nga Kamza. Urdrani, mëngjes. Alo, përshëndetje. Urdrani, lutem flisni. Mëngjesi. Mëngjes dhe njerë. Përshëndetje. Flisni pra për e dëgjojmë, largohoni nga televizorin që ose doni të vazhdojnë bisedën normalisht. Ose ullë një zërën e televizorin. Mëngjesi. E tham tre herë mëngjes vetëm për faktin që nuk zbatoni një kush teknik. Ullë një zërën e televizorin. Më mirë që u largohet, sepse ashtu nuk dëzhvilloni për do të një bisedë normale. Urdrani, mëngjes. Mëngjes, bashkë. Urdrani, lutëm, flisni. Ta mamë si ata komunistë në kohët që thoshin nuk kam bukë, thoshin edhe me balistë. Se mëra vesh mirë. Po e në Terezia pasaj a e në bukë bashkë prapa tje. Shumë gje e ullë, këto rëndojnë bi popullin e populli, kur vjen Terezia do t'i gjukojë. Edhe ndi qka tjetër. Po? U be këj babalja, tër medjat, babalja, babalja, sa më te për të përmendin babale, medjat, aqë më babale do dalit një. Ka që kishë? Ka që, vazhdoj me të tjera të tëre. Urdrami, mirë mëngjes. Urdrami, mirë mëngjes. Urdrami, lutëm flisni. Mu më bëni për sytje ajo, këllë e partijës demokratike në parlamentin e Evropian. Po? Në të kalë mëjë mëjë, në të një që të sojë pasat e mëjë. Në të sërë e në mund qafër, a shëtonë këtë vetë. Ne jemi, që të temi me bëgë gazi botë. A i basë, a i bëjë këtë e kanari basë. Kajshikë. Kajshikë. Dhe është dhefët të tjerët. Urdra, në një mëgjes. Ju në të më flisni. Urdojnë një më dhe në flisni. Bashkim. Po. Urime për emisionin. Falemderit, urdojnë. Flasht nga Greqia në parës. Po, urdojnë, flisni.
Na bëri përshtypje, mure është në lidhje dhe me ato që tha i parafolësi, na bëri përshtypje ajo skema e turp me atje në Parlamentin Evropian. Ta. Kurse mua më bën përshtypje fakti që ju nuk po ulni zërin në televizorit. Kjo do të thot sjellja e këtyre opozitarve atje, që do të thot që neve nuk kemi as opozit, as shtet tregohet atje. Do më thot, kërkojmë të vemi dhe në Evropë neve. Me këta lloj elementesh të turpshëm me sjelljen e tyre. Ka kudo parlamentar në çdo shtet, po kështu nuk bëhen të bëhen shpiun të vendit tyre. Dhe kërkojnë dhe zgjedhje, kërkojnë dhe të vinë pushtet. Qi do vinë pushtet? Ndoshta dhe këta janë fajtorë dhe këta të parët, këta që ndodhen. Po kështu nuk erdhë, kështu nuk vazhdohet. Atur për gjithë komi ku do i ndodhemi neve. Shëndet të mira. Vazhdojmë me të tjerët, kemi dhe mjaft minuta të tjera për të sjellë këtu problematikat e jetës qytetare, por dhe opinionet të qytetarve për politikën dhe më gjerë. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, mirë mëngjes. Po bashkim. Po? Kam ndjekur atë emisionin dje dritare të rëtimës. Po? Edhe pas kryeministri shumë i tensionuar ishte edhe me gazetarët me drejtuesin e emisionit. Shumë i tensionuar ishte. Nga që ka të thënë një lafe Sabiu që unë nuk fitoj dot me Edi Ramën dhe ky si duket e pas ka të sigurt edhe pam vetëm ti pim ti popullit. Për gjithë atë emision që të shumë nuk rriti një problemin pavarësi se gazetarët e sulmojnë se duan të zbulojnë nga kryeministri, po një shumë i tensionuar ishte. Për një ngritje rroge, për në një ullje takse, nuk të qohëm nga i kryeministrëne. Vetë të mbronte idet e ti dhe qa duhet të thoj kryeministri duhet të bëhet në këtë vend. Në kupton? Qartë. Falemderi. Falemderi të dhe ju që sillni këtu vëzhgimin tuaj pas një emisioni të rëndësishëm. Urdhëroni, mirë ngjesh. Mirë ngjesh. Urdhëroni, lutem. Përshëndetje. Flisni, ju lutem. O jam një banor nga Durrësit, nga Sukthi i Durrësit. Po. Edhe ka, me thënë drejtën, për këto problemet e shtetarëve, nuk më intereson shumë kjo problemi i shtetarëve, se shtetarët ka një ditë që votohen dhe ka një kosto që dhe të paguin, për është se kanë vetë veprime që në gjerë atjetë dhe të paguin koston e vetë, se cili nga ta. Por ne po paguim një kosto shumë të lartë, zoti bashkim, për si banor të Sukthit, për është se ne po në ndijgjem beturinat dhe jemi tani të vish me gazetarë, tu është nuk mund të jetohet, për është se është ashtë keqë dhe ashtë merë, sa që su nabish dhe e dritare dhe jemi në një pik hali dhe nuk dim nga tja majtë. E, kjo është një problemi rëndësishëm. Si digjen beturinat, përse kriot e kjo gjendje, digjen beturinat? Digjen beturinat bashkim në të dy kratë. Edhe në Porto Romano, edhe këtu në bashkinë e Sukthit, dish bashkia Sukthit, se tani është kahin autonome. Pa, dhe për fatë kesh nuk përgjendet një zgjivje për këta probleme, por përgjendet zgjivje me e gabuar. Në pik të halit dhe në pik të vish në mjes tani, të mosh kamrat dhe të vish në mjes dhe të verifikur se si është gjendja këtu, është të venë shdurë koks. Dhe qa telefonus shokton janë dhe ato njëzit tan janë që shqetson për këto qeveritar që shkojnë në Bruxelles, ne e dim se që kanë thënë Bruxelles. Ka thënë dhe ai socialisti që nuk ka pjek modën në 2006, në 96 dhe u varë Shqipëria gjitha në 97, ta i dim gjitha dhe se që ka punua këta. Ta s'ka punua për Shqipërin, mingojnë. Ta ka punua gjithmonë për të vjedhë dhe për të masakru këtë popullë si që në të masakru, se nuk kemi jasë në gjithët Macedoninë si s'ka emër. Ne jemi në pika skandalose, më nërëtnik. Ne këtu nuk ka ujë, në ashtur. Në 2018 nuk kemi ujë për të ashtur. Ajtë dhe fatura ujë të ujë s'ke. Dhe vje fatura dritëve me një shifrë që nuk ta merë mëndja, në fëndë keshë, vështë keshë një rogë të majë me që ne s'kemi asë rogë, asë punë, asë punën. Punën të ka në majë në Greqi dhe në vësillin sa lekë. Dhe këto në merëmi me babalet e me palavrat që bëjnë maskaret.
A kupton ti? Dhe ne jemi në halë, se kemi timin më na se po na vjen, na kanë vënë helmin morë bandi po sot. Na kanë vendosur helmin çdo ditë ne po pim helm, nuk e vëjë që janë klasë parë. Ore për kuriozitet, merë këmën, hajde në kullë dhe verifikoj se si është dhe nëse ashtu unë numrin e telefonit dhe ke, unë shkoj në burg tani. Jo, nuk ka pse të dyshojmë, sepse këto janë realitetet që jetojmë që të gjithë. Edhe ne ndajmë të njëjtin realitet me ju, edhe në qytetin e Durrësit, ndjekja e plerave në Porto Romano bëhet në zgjidhje më të gabuar, duke ndotur në ambientin dhe duke helmuar jetën e qytetarëve çdo ditë. Unë ju falenderoj që sillni problemin e rëndësishëm, këto janë problemet e rëndësishme, të cilat unë ftoj dhe gazetarët e News 24 që të sensibilizojnë për zgjidhjen e tyre sa më shpejt. Urdhëroni mëngjes. Urdhëroni në të flisni. Mëngjes bashkim. Mëngjes. Jam duke folur nga Italia. Po, urdhëroni. Dije, u para Xhakove, kur ishte i Erion Velia, minister, e mori për kontributet e stranjerve. Unë kam 29 vjetë kontribute, 35 vjetë i kam në Shqipëri, edhe 14 vjetë... I ke në Itali, po? I kam në Itali, dhe mosha ime është 64 vjetë. Po? Kur mund të daru në një infekcion? Si, kur e kam? Italianet më duke dhe kam 67 vjetë, apo jo? Po, e ka të nashi për e bënë 62. Ne shqiptarët e kemi 65. 65. Tani, ka marrë njërë tjetër, unë jetoj në Sukt, ishtë të ndori Suktit. Po. Kje e fshati Vardar ose sektori qendër. Aty janë dy palate peskaqë. Për 27 vjetë, palatet janë 10 metër darë gjeni nga tjetëri. Tashi për para palatit, para 3 vjetëve, 4 vjetëve, në kanë rrethuar aty që ishe lënë për lulise, për palatin. Po? Edhe e kanë rrethuar, e kanë bërë me blogjë, ku di unë kvetari bashkise, pas ka shizur në dëvend. Ta që si do bërë, edhe plus, kanë bërë garaje, të njësit ka njëkur nga aty, edhe i që ka bërë garaje, nuk jeton dhe ke palatin jonë, po jeton dhe një vënd tjetër, edhe akome në kanë gjenë garaje si që banë gjithu me palatin. Plus që kanë rrethuar me avulli, kanë bërë bachë, e në kalen vetëm hyrje, nuk lajmë do të balkonet. Qartë, pra kërkoni ndërhyrje në policisë bashkjake, po? Po, të shi kam e në përpune e varezave. Ne taktat i paguajmë. Po? Taktat i paguajmë. Vem ke varezave, ke njëzit tanë, nuk shikojmë një punëtor aty, vem takojmë kërë plak. Unë i themi, ne ka e gjithë gjushi të drejtën, se taktat për gjelëvërimin i paguajmë neve. Në gjithë i paguajmë, për shkojmë Shqipëri. Tur se punëtorë për vërezat nuk ka, gjithë masha i tuvë me lune, edhe e venë që për së gjallë ati, këtajt bashkisë të Durrësit. Tani, që të themë, gjë më skandalozë në Sukë. Ishtë termë e parë e Shqipërisë ka qenë Sukëti, që vërizonë dhe gjithë Shqipërinë. Vemë ke sigurimet shëqërore, nuk shikon një dhomë, po shikon një banjo, pa kompjutra, pa gjë. Vem ke posta, gjitha i palati kulturës i Suktit, që e kanë vjedhur, i ka lënë një birut që banin njerëzit pensionet. Se, drejtë shkjo përshkim, në unë që të marrë me babalet dhe halalet, se veti bëngë të banodhër të palet. Qartë, ne kërkojmë në zhjidhjen e këtyre problemeve të përditshme që me të cilat ndeshet qytetari në nënvizon vot. Urdhëroni në mëngjes. Mirë mëngjes. Mëngjes. Urdhëroni në të flisni. Po, ma zonë. Jo, flisni zonë, mos më gatroni. Flasni, jam i zonë nga instituti. Nga instituti, flisni e tëre. I ka mundësi i gratë, jam në për fabrika, i ka bojë dira ma zërë dhe të vjetë me danë pension. Për, keni probleme e moshën e pensionit? Me pensionet, po, ne i na gratë të tjenë 55 vjetë, i dhe 60 vjetë me dalë në pension. 60 dhe fillon e rritet të gjdo vitë? Me në parume. Jo vetëm 60, po fillon e rritet të... Kujtë të tirama ka zonjën e vetë që rrën e për në përhije atje. Qarë, pra shqesimi juaj është për moshën e pensionit të grave, që për irë të të vërtetës do të thënë që fillon e rritet dhe dëshkoj dheri në 65 vjetë pas disa vitësh. Urdhëroni, mirë mëngjes. Halo, mirë mëngjes i bashkim. Urdhëroni. Mërë, duha të vazhdoj se një ditë njëla për të lotrat e fatit.
Ora, çan fan. Po sikur të kërkoja mirë kërtimin tuaj, më fal zotri. Ju para dy ditësh folët, sikur të ti lëm radhë dikujt tjetër tani, të lutem. Po i lëm radhë dikujt tjetër atëherë, se para dy ditësh ju i thatë ç'kishit për të thënë. Ose merrni atëherë kur keni gjëra të rëndësishme, jo një herë në dy ditë. Urdhra në mëngjes. Urdhra në mëngjes. Alo. Flisni, lutem. Flisni. Urdhroni, flisni. Do flisni apo jo? Do folim më që a një jo ka vlerë bashkë më gja. Po flisni pra, urdhroni. Flisni zonjë. Nëse duke të zonja ngatrohet, duke pritur të dëgjoj zërin e vetë në televizor. Urdhroni, mëngjes. Alo? Urdhroni, lutem, flisni. U bashkin. Po. Po zhidhe halën si problem, si popullë zhidhja. Ne nuk zhidhim halën në sensibilizojmë dhe bëjmë publike problemet që ka populli. E ja, sa në zhidhe të anë ku këtare. Po pa tjetër, kush ka halë do anë kohë, dhe po jo? Po, a këni zhidhe e të shkiz, a këni zhidhe. Nuk i zhidhim me zhidhe qeveria, zotri. Po qeveria rrosë sa malet, ata që anë kohën, anë kohën kohën, e? Pse, nuk kemi halë, ju s'keni asi halë, asi problem. Asi halë. Asi halë nuk kemi, ku jetoken ju kështu? Ku jetoken ju kështu që s'pas këtë asi halë? Tukë si kjetë nga dursit. I këra gjemë nga një rinë dhe të hajnë të finë të bojë rajtë pasër. Po pëse që shqecimi keni ju që tjere të nga i problemet? Nuk e kuptova që gjëndrimin e këti qytetari, i cili kush e diku jeton të. Urdhëron, një mëngjes. Urdhëron, një lutem, flisni. Me 24. Jemi drejt për drejt në publiku, më flisni. Përshëndetje. Po, më flisni, zonjë. Dasë nga Burreli. Po? Isha një problem. Cili është problemi që doni të ndani me publiku? Problemi në ujtë pishëm. Po? Jemi një lagje, 1000 metra poshtë bashkisë Burrelit. Kemi bo kërkesë, kush di sa herë. Se merë kush parasysh. Po pëse, qëfar problemi keni? Nuk ka uja, po qëfar? Jemi 20 vjetër, pensionist. Për pare se sot të keni këto... Një onë kam larkë. Pra nuk keni uj, është problemi? Nuk kemi uj të pishëm. Asë njëherë uj pishëm, këtu asë nuk kanë bashkimi, paracit, kemi bo kërkes. Qëfar jo thonë atje? Merë kush parasysh. Qëfar jo thonë atje? Një problem të dy. Po? Kemi ujrat e zeza. Po? Që njësë para 5 vjetës që të rëgulloshin ujrat e zeza, komplet lagja në navin ujrat e zeza, nuk imi në gjenjët mushim ujë në burimet, se imbulojnë ujrat e zeza. Burimet e... Jemi në një halë pa pamë, këmoni e në telefon vjetë, se ka morë kush parasysh këtë punë. Ju lutem në ndimoni. Po, ju falenderoj dhe juve që silni këtu problemet e pas gjithura që keni në atë zonën tuaj në Burrel. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes. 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 Mirëmëngjes, pra flisni, zotri. Kërklar. Do flisni apo jo, zotri? Po. Hyni pra drejtën në temë, urdhëroni. Ne popullë shqiptarë me thëmë drejtën jetojnë një. Po? Vazhdoni, pra flisni. Jetë e ma është mirë, sa atë qeveri që duëmë, atë e kemi. Ka që kishit? Presim telefonatën e fundit të një. Urdhëroni, mëngjes. Flisni, lutem. Mëngjes, zotë i bashkë. Mëngjes dhe njerë. Dëgjova, në dama për të njuzi, që kryeministri që mora në intervjisa të gazetarë aty dhe prisja shumë gjera do me këtë do të gjojnë nga kryeministri edhe pyëti që mund t'i benin gazetarë për këto probleme halët e poplit por nuk të gjojnë asë një pyëti që t'i benin kryeministri do me për këtë ka lidhje me problemet e poplit o mora në vetë me to ironit e tyre. Një paptësi e madhe të gazetarë dhe një që me mdurije madhe dhe me nuk e shikojnë dhe televizorin. Ata që ta gazetarë pregatit dhe ku marri kryeministri që farë pyte dhe t'i bëjnë. Besoj se pregatit dhe të gjithë. Po, popli
Po më prisë probleme që ka. Pra munguan pyetjet. Jo të mëshit trashtime ato me ato ironitë tyra, ironi. Pra më sa kuptoj unë, ju jeni të shqetësuar që munguan pyetjet për të cilat priste përgjigje qytetari. Ja, gazetari aty më dukesh domë shumë po nuk e drejton dot domë një mision domë serioz, nuk u bëti emisioni brem serios par duke me kryeministrin. Sigur u ishte atje, sigur bolosi një teatër atje. Në qartë. Pra dhe gazetarë të pregatitin, edhe jo të duke si një murgeshi që talësht duke gjithë të camë. E qartë, shqetësimi juaj, ju jeni shqetësuar se nuk keni gjetur pyetjet të cilat do të cilin ato përgjigje që pret qytetari kur intervistohet kryeministri. Ishte dhe telefonata e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.